30 kilometër kanale kulluese janë pastruar dhe janë hapur tashmë nga Bashkia e Elbasanit në fushën e Vidhasit njësia administrative papër, ndërsa kanalet vëditëse kanë përfunduar 100%. Kryetari Bashkisë Elbasanit, Zoti Qazim Sejdin, i shoqëruar nga kryetari grupit parlamentar Tauland Balla dhe specialista Agjencisë së Shërbimeve Publike, inspektuan punën që po bëhet për të shpëtuar fushën e Elbasanit nga përmbytjet. Për kryetarin e Bashkisë Elbasanit, Zoti Qazim Sejdin, i rëndësishme është puna që po bëhet jo vetëm në këtë njësi, por punë e shtrirë në të gjitha njësitë administrative, duke vënë dukje se pastrimi kanaleve vaditëse tashmë ka përfunduar. Ne vazhdojmë të përgjigjemi bujqësisë me ritëm të lartë. Këtu jemi në Vidhas, ku për herë të parë, mës 30 vjetësh, bën 30 km kanal kullues, duke pas parasysh që kanalet vaditëse kanë përfunduar 100%. Pretendojmë që mërëna ditëve të parë shtatorit, këtë mërru gjithë fusha e Vidhas, është një punë intensive, një punë që zë lijet për gjymës, si shpo bëhat këtu, do të bëhat në gjithë njësitë administrative të Elbasanit. Balla tha se për 27 vjet nuk ishte vendor për pastrimin e kanaleve kulluese, duke bërë që çdo vjesht këto toka të përmbyteshin dhe dëmet për fermerët të ishin të mëdha. Do shta ju duke dhe pa imagjinushme, po vetëm në fushën që shikoni, janë 30 km kanale kullimi, investim i parashikuar me buxhet të Bashkisë Elbasanit. Pra vetëm nga të ardhurat e veta, Bashkia Elbasan investon në 30 km kanalizime, të cilat do të arrisjellin këtë tokë përsëri në vlerën e vetë, sepse mungesa kullimit për 27 vite ka bërë që kjo tokë të humbi dhe vlerat e veta. Kujtoj që këtu ka qenë një prej ndërmarrjeve më të mëdha bujqësore në Elbasan gjatë periudhës para viteve 90. Fusha e Vidhasit është një nga tokat më pjellore të Elbasanit, por për shumë vite me radhë ishte lënë pasdore. Për me këta jemi të kënaqë. Për kullimin, kjo bëhet lav vetëm për kullimin që po bëhet i punëve. Për këtë punë që është bërë këtë herë, s'është bërë si herë. Për këtë duhet të falenderojmë Bashkinë, Drejtorinë e Shërbimeve Publike, por unë do t'i thoshë këtë, që kjo punë që nisë nuk do të lanë gjysmë, sepse në radhë parë kjo fushë e ka të domosdoshme, sepse ha me 10 hektarë pjeshka, që populli me këto pjeshka jeton. Fermerët kanë investuar kryesisht në pemtari, si dardhë dhe pjeshkë, dhe shprehen të kënaqur nga prodhimi dhe tregtimi.